Ai Fredi Belerit, i cili u zgjodh kryetari i bashkisë së Himarës në zgjedhjet vendore të 14 majit, ndonë se ndodhet i arrestuar në ndyshimet për vepër penale të korrupsionit zgjedhor kryer në bashkëpunim. Sipas dosjes hetimore, rezulton se mbi bazën e një informacioni të paraqitur nga drejtoria e policisë vendore të qarkut të Vlorës, prokuroria e këtij rrethi gjyqësor ka qelur një hetim penal pasi ka patur dyshime të forta se persona të cilët bashkëpunonin me Fredi Belerin, të cilët identifikohen në këtë dosje hetimore, kundrejt përfitimeve materiale të marra nga kandidati Beleri, i cili ishte në zgjedhje në koalicionin Bashkë Fitojmë, me u shpërndanin qytetarëve të ndryshëm para në këmbim të votës së tyre. Sipas policisë, shtetasi me inicialet SG konsiderohet si një nga bashkëpunëtorët e ngushtë të Fredi Belerit, i cili merrte shuma të konsiderueshme para dhe lek nga ky fundi dhe këto shuma u jepte personave të tretë me qëllim që ata të votonin kandidatin e koalicionit Bashkë Fitojmë për kryetar bashkie. Rezulton gjithashtu se për një vot ky koalicion, pra ky kandidat shpërndante sipas dosjes hetimore nga 50 deri në 200 euro. Gjithashtu rezulton se në këmbim të votës Fredi Beleri u jepte premtim këtyre shtetasve se do t'i përfshinte ata në skem për përfitimin e shtetësisë greke dhe përfitimin e pensionit në shtetin grek. Këto përfitime sipas dosjes hetimore, thekson prokuroria, janë bërë nga kandidati Dionis Alfred Beleri. Më pas ka rezultuar se në datën 8 maj 2023, në ambientet e prokurorisë së Vlorës, është paraqitur shtetasi me inicialet AR me banim në Himar, i cili ka pohuar ndër të tjera se Fredi Beleri, kandidat i koalicionit Bashk Fitojmë, si dhe personat të tjerë të shtabit të tij elektoral, i kishin ofruar shuma monetare me qëllim që ky person, pra AR, t'i përdorte për blerjen e votave tek persona dhe votues në bashkinë e Himarës dhe pjesë e fshatrave. Ai ka deklaruar se ju ka thënë atyre që është i gatshëm të bashkëpunojë me prokurorinë kundrejt marrëveshjes me institucionin e akuzës dhe për këtë arsye është vendosur edhe autorizimi, pra është vendosur që të gjitha biseda që ai do të kryente jo vetëm me Fredi Belerin, por edhe me antarët e shtabit të tij elektoral, por gjithashtu ka pranuar që edhe të realizojë materiale filmike, që do thotë prokuroria dhe policia e kanë autorizuar që të regjistrohet gjithçka me video në vende publike. Ka rezultuar më pas se ky shtetas, pra bashkëpunëtori ose infiltruari i policisë dhe prokurorisë, ka shkuar dhe është takuar në zyrën e Fredi Belerit, ku kanë rënë dakord që ai do të mblidhte dhe do të përpilonte një listë me emrat e qytetarëve të cilët do të votonin pro Fredi Belerit dhe këtë listë do t'ja dërgonte pikërisht kandidatit për kryetar të bashkisë. Kështu rezulton se në datën 10 maj 2023, i infiltruari policisë ka shkuar në zyrën elektorale të Fredi Belerit në qytetin e Himarës dhe ka komunikuar me sekretarin e këtij të fundit dhe më pas i ka lënë asaj listën e personave, pra votuesve që kishin rënë dakord të votonin për Fredi Belerin kundrejt shumave të parave. Sipas të dhënave, po atë ditë i infiltruari policisë ka komunikuar në telefon me shtetasin Fredi Beleri dhe i ka thënë se listën ja kishte dorëzuar sekretares së tij. Alfred Beleri ka deklaruar se do ta verifikonte këtë listë dhe do të komunikonin më pas me të. Në vijim të kësaj bisede, sërish në datën 10, pra po të njëjtën ditë, ata janë takuar me njëri tjetrin në ambientet e jashtme të një lokali ku sipas bisedave të përgjuara, sepse sikur se thash kanë qenë të gjitha bisedat të përgjuara, shtetasi AR do të përfitonte një shumë prej 300 eurosh sipas premtimit të bërë nga Fredi Beleri, ndërkohë që për shtetasit e tjerë, pra për votuesit e tjerë, do t'ju jepte nga 50 euro. Është rënë dakord që nga lista me 13 persona, vetëm për 8 prej tyre do të paguashin para. Më duhet të ndërpres, faleminderit, pasi më duhet të shkoj live me zotin Meta në këto momente.